Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrin. Sot pranë jush do të vi me një histori shumë të dhimbshme, me një histori shumë të ndjerë. Ne gjithmonë në jetë kemi thënë që vetëm Zoti i madhëruar di të bëjë mrekulli. Shumica prej nesh e kanë përjetuar ndarjen nga jeta e njerëzve të tyre më të afërt, më të dashur, gjë që nga dinamika e jetës ne ndonjëherë përhumbemi në vete dhe nuk e mendojmë që ndoshta nesër edhe nuk mund të jemi më bashkë. Ndoshta nesër edhe nuk do të kalojmë më ditë bashkë dhe minuti jon i fundit mund të jetë edhe ky. Ky rast i ka ndodhur edhe kësaj vajze të mrekullueshme që në fakt ka vendosur të ndanë historinë e saj me mua dhe me të gjithë ju, ku drama e rëndë ka filluar që në moshën 16 dhe deri në moshën 18 vjeç. Ajo ka humbur nënën, babain edhe motrën për vetëm 3 vite. Letra fillon kështu. E mbaj mend si sot. Isha vetëm 18 vjeç. Njerëzit në atë moshë mendojnë për shkollën, për ëndrat, për dashurinë e parë. E unë në atë moshë po numëroja varet e familjes sime. Në më pak se 3 vjet humba gjithçka. Më iku nëna ime, gruaja që më mësoi të qesh, që më ledhatonte flokët kur unë qaja, që më mbulonte natën me batanie dhe më lutej të mos kisha frikë nga errësira. Ajo u shua si një dritë që fiket pa pritur, pa paralajmërim e pa lam të mirë. Su bë shumë kohë më iku edhe babai. Babai që më rinte gjithmonë pranë, që s'ma kurseu kur për qafimin, që e ndjeja si shtyllën të jetës time. E humba. Një goditje tjetër. Një tjetër heshtje në shtëpi. Dhe pastaj më iku edhe motra. Ajo ishte pjesa ime tjetër. Ishte mbështetje për mua, por ishim edhe mbështetje për njëra tjetrën. Kur ne nuk kishim asnjë tjetër në jetë. E bënim njëra tjetrën të qeshnim dhe kur nuk kishim as bukë në shtëpi. Kishim vetëm njëra tjetrën. Dhe kur ajo u nda nga jeta, ndjeva si kur mua më mund dal fryma që më kishte mbetur. Mbeta vetëm, një vajzë 18 vjeçare në një banesë të heshtur, që babai ma kishte lënë si kujtim të fundit. Jetova me zhurmën e boshllëkut. E mësoni si është kur askush nuk të thëret më me emër në shtëpi, kur askush nuk të pret në derë, kur s'ka më kush të pyes, a hëngre gjë? Në atë kohë nuk besoja më në asgjë. As te dashuria, as te keardhmja, as te Zoti. E vetmja gjë që më mbante gjallë ishin kujtimi i atyre që unë kisha humbur. E mbaja shpirtin me fije. Nuk qaja më me zë. Qaja në heshtje shumë. Dhe pastaj, u shfaq ai. Quhej Semir. Nuk e di si më pa. Nuk e di se çfarë ndjeu për një vajzë që ishte thyer në mijëra copa. Por ai vendosi të qëndroj. Nuk më pyeti kur për të kaluarën në mënyrën të dhunshme. Vetëm më dëgjoj. Më la të qaja në kraharorin e tij. Më preku me butësi e jo me mëshirë. Ai s'më shëroi dhimbjen. Jo. Por më mësoi se unë mund të jetoj edhe me atë dhimbje. E mund ta dua sërish. Semiri sot është burim. Ne jetojmë bashkë në Norvegji, në një vend që duket i ftohtë nga jashtë, por për mua është bërë shtëpia e ngrohtësisë.
Por ajo që nuk e prisja kur ishte familja e tij. Motra e tij, ajo që sot e thras motra ime e dytë, më mbështeti pa më gjykuar. Më dhuroi një ndjenjë që e kisha harruar, motrën. Më ndihmoi të qesh përsëri, të besoj dhe të flas pa frikë. Më telefonon çdo ditë, më përqafon sa herë më sheh. Kur qaj më merr dorën dhe më thot ti nuk je vetëm më. Dhe vjera ime, nuk kam fjalë. Një grua e mrekullueshme, një nën që nuk më ka lindur, por më do si bien e saj. Më sjell dhurata, më përgatit ushqimin që më pëlqen. Më pyet për çdo gjë, më respekton, më bën të ndihem sikur jam gjaku i saj. Çdo fundjavë përpiqet të më surprizoj bashkë me kunatën, vetëm që unë të ndjej dashuri. E dini çfarë do të thotë të mos ndihesh më si një mbijetesë? Të ndihesh e dashur, e vlefshme, pjesë e një familje. Unë që më parë shihja vetëm hije, tani kam njerëz që ndezin dritat në zemër për mua. Ndonjëherë ulem në heshtje, me një filçan çaji në dorë dhe i flas mamit, babit e motrës. Ju nuk më lat vetëm. E dini që ju jeni që ma keni sjell këtë familje, këtë burr, këtë dashuri? E ndjej shpirtin tuaj përreth meje çdo ditë. E ndjej që tani po jetoj dhe për ju. Kjo jam unë. Një vajzë që e nisi jetën mes vareve, por që e rifilloi mes dashurisë, ende e thyer por kur e dorëzuar. Në fakt, ky përfundimi më pëlqeu, ende e thyer por kur e dorëzuar. Unë do të kisha thënë lumë ato që bëjnë vepra kaq të mira dhe që i duan kaq shumë jetimët. Të vesh dorë në një jetim, të ndihmosh një jetim, të ringjallësh shpresën, dritën, guximin, durimin, forcën, energjinë, pozitivitetin tek një jetim do të thotë që ti ke bërë një vepër shumë të madhe. Dhe Zoti nuk ta ka sjellur kot në jetën tënde këtë mrekulli që në fakt mund të mos e quajë dikur edhe si një mrekulli. Janë të shumta këto vjera dhe këto kunata që bëjnë vepra kaq të mira, kaq madhore, kaq të ëmbla në fakt ndaj nuseve të tyre, ndaj familjarëve të tyre, ndaj personave që i rrethojnë dhe që i japin shumë dashuri. Dhe në këtë rast unë shoh te kjo histori vetëm dritë, edhe pse Zoti bëj planet më mirë se ne, Zoti di të bëj gjërat më bukur se ne. Shumica prej nesh, kur i humbim njerëzit tanë të dashur, kur humbim fëmijë, kur humbim prindër, mërzitemi, mbyllemi në vete, vetëm qajmë dhe mendojmë që jeta jonë ka marrë fund, por jo. Zoti mrekullon, Zoti di të dhuroj shumë më të mira nga një e keqe se ta jep. Dhe në këtë rast, kësaj gruaje të mrekullueshme sot dikur ja mori të gjitha dhe e la të vetme, por Zoti kur nuk të le të vetme. Kur nuk të le të vetëm, sepse ti e ke atë pranë vetes tënde, e ke krijuesin. Atë që çdo ditë na frymon, atë që çdo ditë na jep shpresë, atë që çdo ditë na jep jetë, ai që çdo ditë për ne lufton që ne të kemi një të ardhme më të mirë. Dhe në këtë rast kështu bëri. Për të bindur këtë vajzë dhe nga kjo histori të binden dhe të gjitha ato të tjerët, le ta përdorin si një udhë rrëfyes në jetën e tyre që pa marrë parasysh sado që ne të thyhemi në shpirt në jetë dhe të humbim thonjë nga mishi jon i trupit, duhet të dim që Zoti na e sjellën atë në formë tjetër dhe kështu që Zoti asnjëherë nuk të lë, asnjëherë nuk të haron dhe asnjëherë nuk të dëmton, por përkundrazi sot kjo vajzë Zoti i solli një familje më të mrekullueshme, po ndërton jetën e saj dhe prindërit atje në qiell janë të gëzuar që këtë gocë ne nuk e lam të vetme, por ne i dham një jetë ku ajo sot e kupton vlerën e dyanshme. Andaj, kur një rast si tillë të na ndodh, le të jemi të guximshëm t'i themi Zotit faleminderit o Zot që këtë njeri na e le edhe kaq ditë në jetën tonë. Dhe sot ne do të jetojmë me kujtimet e tij, por do të buzëqeshim sepse ne një ditë do të vim në universin tjetër dhe do të takohemi me këtë njeri. Andaj, le të jetë kjo një udhë rrëfyes
edhe le të jetë kjo një forcë e dashurisë, durimit dhe kur mos humbjes të shpresës që Zoti di të bëjë mrekulli. Asnjëherë mos thuaj që unë nuk e besoja as Zotin siç ka thënë zonja në fjalë, por gjithmonë thuaj unë besoj që vetëm Zoti di të ndriçon dhe vetëm Zoti di të bekoj shpirtrat e të gjithë njerëzve. Nëse dëshirojmë që njerëzit tanë të cilët i kemi humbur të jenë të bekuar në jetë në botën tjetër, le të buzëqeshim. Dhe ku ka më bukur se sa kjo familje që bën kaq vepra të bukura dhe po i kthen buzëqeshjen kësaj vajze që dikur fatkeqësisht këtë buzëqeshje e kishte humbur plotësisht.